Besore, kjo e diell të sjell qartësinë që ke pritur prej kohës në fushën e punës dhe karrierës. Gjatë javëve të fundit, ndikimi i Merkurit në prapavi mund të ketë krijuar keqkuptime, vonesa ose pasiguri. Mund të mos e kesh ditur se si vlerësoj puna jote ose të kesh ndier se njerëzit nuk po sprehin në hapur atë që mendonin. Por këtë diell, situata fillon të bëhet shumë e qartë. Mund të marrësh një përgjigje, një koment ose një vlerësim që e ke pritur prej kohës. Ndoshta kupton më në fund mesazhin që kolegët, drejtuesit apo bashkëpunëtorët janë përpjekur të japin. Mund të ndodhë edhe thjesht ta shohësh situatën me një këndvështrim në realist dhe të kuptosh se çfarë duhet të ndryshojë. Kjo qartësi të ndihmon të marrësh vendime më të zgjuara për të ardhmen profesionale. Nëse dëshiron të ecësh përpara, të fitosh më shumë përgjegjësi ose të arrish objektivat e tua, tani e di se cilat hapa duhet të ndërmarrësh. Mos prit që mundësitë të vinë vetë. Krijoj ato me përkushtim dhe vendosmëri. Energjia kësaj dite të inkurajon të besosh më shumë në aftësitë e tua dhe të mos kesh frikë të tregosh vlerën që ke. Çdo përpjekje që bën tani mund të jetë themeli i një suksesi më të madh në të ardhmen. Vëri det në veprim, puno me besim dhe mos harro se përparimi vjen për ata që guxojnë të hedhin hapin e parë. Akrep, kjo e diell të sjell një moment të fuqishëm frymëzimi. Një ide që e ke menduar prej kohës, por që nuk e ditur si ta realizosh, më në fund fillon të marrë formë. Është si kur pjesë të një puzzle bashkohen dhe gjithçka bëhet më e qartë. Ajo që deri dje duke e ndërlikuar, këtë të diell të shfaqet si një mundësi e arritshme. Nësa Merkuri në prapavi harmonizohet me diellin, mendja jote bëhet më e kthjellët dhe krijimtaria arrin kulmin. Mund të vijë një ide e re, një zgjidhje që nuk e kishe parë më parë, ose të kuptosh se cili është hapi i parë që duhet të ndërmarrësh. Besoji këtij momenti sepse universi po të jep drejtimin që ke kërkuar. Tani nuk mjafton vetëm të ëndërrosh, është koha të organizosh mendimet, të krijosh një plan konkret dhe të fillosh të veprosh. Ideja jote ka qenë gjithmonë e vlefshme, por i mungonte struktura dhe organizimi. Pikërisht, këtë të fton energjia e kësaj të diele. Mos lejo që frika apo perfeksionizmi të pengojnë. Çdo projekt i madh fillon me një hap të vogël. Shkruaj objektivat, vendos prioritet dhe beso në aftësitë tua. Kjo e diell mund të shënojë fillimin e diçkaje shumë të rëndësishme për të ardhmen tënde. Ndaj shfrytëzo frymëzimin që merr sot dhe ktheje atë veprim në sukses. Sepse suksesi është më pranë nga sa mendon. Shigjetar, kjo e diell të fton të përballesh me një situatë që e ke shtyr prej kohës. Ndonjëherë është më lehtë të smangësh atë që të bën të ndihesh në siklet, por vjen një moment kur heshtja dhe pritja bën më të rënda se sa vetë problemi. Këtë të diell e ndjen se ka ardhur koha për të vepruar. Mund të jetë një bisedë e vështirë me një person të afërt, një sqarim që e ke vonuar ose një e vërtetë që e ke mbajtur vetëm për vete. Ke mbajtur brenda emocione dhe mendime që nëse vazhdojnë të shtypen, mund të krijojnë tensione më të mëdha në të ardhmen. Këtë të diell, universi të jep guximin për të nxjerrë në dritë. Mos ki frikë të jesh i sinqert. Kur flet me qetësi dhe me respekt, do të kuptosh se situata nuk është aq e ndërlikuar sa e kishe imagjinuar. Madje personi tjetër mund të jetë më mirë kuptues se sa prisje dhe të ndihmojë në gjetjen e një zgjidhjeje. Mos u përpiq të mbash të gjitha mbi supet e tua. Kërko mbështetje nëse të duhet dhe mos mendo se duhet të zgjidhesh të gjitha i vetëm. Ndonjëherë ndarja e shqetësimeve është hapi i rëndësishëm drejt zgjidhjes. Kjo e diell sjell çlirim emocional, qartësi dhe mundësi për të mbyllur një kapitull që të ka rënduar prej kohës. Pas këtij momenti do të ndihesh më i lehtësuar, më i fortë dhe gati për të ecur përpara. Britsjap. Kjo e diell të sjell mundësinë për një bisedë të rëndësishme që mund të ndryshojë mënyrën se si e sheh një marrëdhënie. Edhe pse Merkuri në prapavi mund të ketë krijuar keqkuptime ose vështirësi në komunikim, ndikimi i kësaj të diele të jep guximin për të folur hapur dhe për të kërkuar qartësinë që të ka munguar. Prej kohës mund të kesh ndjerë se diçka nuk ishte në rregull me një person të rëndësishëm në jetën tënde. Ndoshta një mikësi ose një lidhje romantike nuk ka pasur të njëjtën afërsi si më parë, ose ke ndier një distancë që nuk e ke kuptuar plotësisht. Kjo e diell është dita për të mos i mbajtur më këto ndjenja brenda vetes. Fol me sinqeritet me atë që ke përjetuar dhe hapësirë dhe krijo hapësirë që edhe personi tjetër të shprehë këndvështrimin e tij. Një bisedë e hapur nuk do të thotë domosdoshmërisht konflikt. Përkundrazi, mund të jetë çelësi për të rindërtuar besimin dhe mirëkuptimin. Energjia e kësaj dite të jep sigurinë për të marrë iniciativën dhe për të thënë atë që ke në zemër. Mos ki frikë të tregosh emocionet e tua, sepse vetëm përmes komunikimit të vërtet mund të kuptosh se ku qëndron kjo marrëdhënie dhe çfarë drejtimi duhet të marrë.
Këtë të diel, do të zgjedhësh qartësinë në vend të pasigurisë. Një bisedë e sinqertë mund të sjellë një lehtësinë, afrim dhe një fillim të ri më të shëndetshëm për një lidhje të rëndësishme të jetës tënde. Ujor. Kjo e diel të fton të shikosh me kujdes rutinën tënde të përditshme dhe të jesh plotësisht i sinqert me veten. Ndoshta ka disa zakone, mënyra jetese ose situata që nuk po të shërbejnë më, por që i ke lënë pas dore duke menduar se do të rregullohen vetë. Kjo e diel është momenti ideal për t'i parë gjërat ashtu siç janë. Mund të kuptosh se një zakon i vjetër po të pengon të ecësh përpara, ose se ekuilibri mes punës dhe jetës personale nuk është aq i mirë sa do të doje. Ndoshta ai po i kushton shumë energji detyrimeve dhe nuk po i lë mjaftueshëm hapësirë vetes, pushimit dhe gjërave që të sjellin kënaqësi. Energjia e kësaj të diellit të jep mundësinë për të bërë ndryshime pozitive, por gjithçka fillon me pranimin e të vërtetës. Mos i fshi problemet në nënçilim dhe mos u bind se çdo gjë është në rregull nëse brenda vetes e di që diçka duhet të ndryshojë. Kjo e diel është një ditë për riorganizim, për vendosjen e prioriteteve dhe për të krijuar një mënyrë jetese që të përshtatet më mirë me nevojat e tua. Edhe një ndryshim i vogël në rutinë mund të sjellë një përmirësim të madh me kalimin e kohës. Dëgjoj veten, gjej i hapur ndaj dyshimeve dhe mos kithej të largosh atë që të lodh. E ardhmja jote bëhet më mirë kur zgjedh të kujdesesh për veten dhe të krijosh një ditë të përditshme që të sjellë më shumë qetësi, energji dhe lumturi. Peshq. Kjo e diel ju sjell qartësi në jetën tuaj sentimentale. Një situatë romantike që keni lënë me shumë pyetje më në fund fillon të marrë kuptim. Nëse kohët e fundit ke pyetur veten se ku qëndron me një person të veçantë, këtë të diel, loja e hamëndesimeve përfundon dhe gjërat bëhen më të qarta. Mund të kuptosh më mirë ndjenjat e dikujt, qëllimet ose drejtimin që po merr kjo marrëdhënie. Ajo që më parë duke je pa qartë, tani fillon të shfaqet më hapur dhe të ndihmon të marrësh vendime më të sigurta për zemrën tënde. Nëse je beqar, kjo është një ditë ideale për të reflektuar mbi atë që kërkon vërtet nga një partner i jetës. Pyet veten, çfarë lloj dashurie dua të ndërtoj? A përputhen njerëzit që kam pranë me vlera dhe dëshirat e mia të vërteta? Mos u kënaq me më pak se ajo që zemra jote dëshiron vërtet. Energjia e kësaj dite po të përgatit për një fillim të ri emocional. Me afrimin e hënës së re negafore, hapet një mundësi për një kapitull të ri në dashuri, më të sinqert dhe më të lidhur me nevojat e tua të vërteta. Dëgjoj zemrën tënde, por mos harro të përdorësh edhe mençurinë tënde. Dashuria më e bukur vjen kur je i qartë për atë që meriton dhe i hapur për të pranuar një lidhje që sjell paqe, lumturi dhe siguri emocionale. Ky ishte parashikimi i yjeve për 12 shenjat e horoskopit për ditën e diel 12 korrik 2026. Ju faleminderit që na ndiqni dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.